dhe me këtë rast japin fjallin kryetarit të bashkësis lokale të Tërnocit dhe kandidatit të moqëm për këshiltar komunal, zotri Agim Halitit. Bravo! Të nderuar pjesëmarrës, simpatizant të PD-s, i nderuar i kryetar Shejp Sërdulli, i nderuar i kryetar Nagi Parifi, zonja dhe zëtrinj, të nderuar dhe shumë të respektuar familjarë të dëshmorëve dhe ish ushtar dhe ushtarak të Qymonvës. Këtu filloi lufta. Këtu filloi lufta se ishte tradit nga Lëm Brëznica dhe Shërif Jënuzi dhe Mbë Bajrami. Këto ishin dëshmorët dhe të cilët e ndërtuan historinë bashkëore me gjakun e tyre. Këtu pra... Unë jam pak i emocionuar dhe normal i privilegjuar, por edhe përgjegjësi që të paraqitem para ju. Këtu gjatë mstrehimin e parë që u bëja, këtu u formuan celulat e para të QMB-s për çlirimin e këtyre tojeve. Dhe këtu do të rikthehet politika e mbar, e jo e mbrapsht, që na çoj poshtë 4 vite. Pra, ditëve të fundit nuk deshtem të futem atje. Ditëve të fundit manipulojnë me para të pista dhe manipulojnë me ushtarët duke ndarë para. Kështu nuk shkohet e para, nuk ka mundësi, stop duhet të thotë krepove. Ne kemi vlezër, por i valë politik, por punë që i bojnë të ndyta me prapasken, nuk meritojnë të jetë në skenë politike. Ne do t'ja bëjmë e dije, e kam një mesazh të qartë për ata. Me këto manipulime ja humbin dignitetin ushtarëve, e ja kthejnë, sepse ne dy mandatet të kryetarit, të gjithë aktivistët dhe ish ushtarët e QMB-s ndërtuam lapidar, rrethuam varreza, ndërtuam pra historinë bashkëore dhe dëshmuam për gjithë faktorët ndërkombëtar se këtu janë shqiptarët dhe të tjerë gjithmonë. Ata a kemi vlezër, kështu apelon gjithë një kryetarin. Po, vlezër i kemi, por edhe vlatë i kemi. Keq menaxhuesit, shtypjakët e këqij duhet të shporen nga pushteti dhe mund të jenë vetëm pasagjer e jo pilot të aeroplanit. Nuk do t'i lëmë në rrugë, do t'i marim papë, se vlezër i kemi. Edhe këto projekte që kanë filluar të realizojnë, si duket kanë filluar dhe kanë elan shumë se 4 vjetë vjetën, vjetën 4 vjetë dhe zdisha këshin bërë, këshin që kone për kafene, dhe duhet ato të të ndëshkojmë dhe ato që e merituan. Pra, me 6 maj të rëthoni numërin 1 dhe vizionarin e Partisë Demokratike Nagi Parifin dhe të rikthejmë pushtetin dhe dignitetin e shqiptarëve në komunën tonë. Faleminderit shumë.